Kryesocialisti Edi Rama zhvilloi një takim elektoral në Puk, ku kërkoi nga të gjithë që para kutisë së votimit të mos ndahen në tifozlëqe prej stadiumi, por të votojnë për ato forca që mendojnë se do të kryejnë punën. Ma ngatroi Zaliu, ishte baku përpara me Lulin, do kishte qenë më mirë. Ku shkon zgjedhje, nuk shkon stadium, nuk shkohet për tifozlëk. Ti shif kush do të bëj punën? Flamurin ku qezi, të bëjmë bashkë që ta çojmë dhe ta ngulim në oborrin e Europës Bashkuar. Për të bindur demokratët, përdori një gjuhë më të kuptueshme për ta, duke cituar edhe renditjen në fletën e votimit të Partisë Socialiste. Me dy gishtat, me gjitha këto dy gishtat, duhet votojmë numrin 2. Numrin 2. Edhe demokratët dhe kanë kollaj. Numrin 2. Edhe jemi të gjithë bashkë. Socialist dhe demokratë të votojnë numrin 2. Edhe kanë dhe një arsye tjetër të votojnë numrin 2. Që ne nuk kemi armiqtë të tyre. Ne nuk duam dasi. Rama premtoi se të njëjtën vendosmëri që shfaqi për vettingun do ta tregojë edhe për ekonominë, ndërsa theksoi se diferenca qëndron edhe te njerëzit e zgjedhur prej tij. Nuk po ju them edhe ato të fundit fare që këtu s'ju kanë sjell një nga puka, t'ju përfaqësoj ata PD-s, se këtë nuk do ta merrni për keq. Se ashtu si erdhi në punë Lulit, s'mori vesh kë nxorri, kë futi, kush i ngeli jashtë, kush i ngeli mren e kush po i hikën. Pra është një lloj situate që ne duhet ta mirë kuptojmë. Por, ama, vjen një djalë nga puka, prej Gjermania, për të përfaqësuar pukën. E ti ti thush, jo se unë jam me pëdërt. E nuk ta jam vëtë në të. Se jam me pëdën. Një me pëdën? Ti jesh gjithë jetën me pëdën, po jeve a vëtën Paulinit? Kur vjen fjalat e partite vogla, në sinkron me Luzim Bashën që fletë për tepsi, Edi Rama përmendi Byrekun. Mos e hani atek që t'ju besoni loj partive nuk kanë lidhje me ju fare. Fare, leje se qërë thonë televizor. Programet, platformat, maron emisioni, hikin me vrap ke guzhina, ku o copa ime. Qa ka për mu? E du dopjo Byrek. Du 7 hashure. Dhe ha, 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 ha.